Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Përshëndetje të gjithëve. Ju të shumt uroj që jeni duke na dëgjuar, që ndoshta nuk jeni duke parë ndeshjen, nuk e di nëse vazhdon akoma midis Senegalit dhe Hollandës. Unë jam Blerina, mikrofon, edhe përballë me kam Kolon, që ju mirë se erdhe që të na ndriçosh pak këtë studio, edhe jo vetëm kaq, po të na ndriçosh me gjithë botën që është jashtë dhe ne nuk e dim se ç'bëhet, ne jemi këtu brenda. Ç'po ndodh jashtë? Bëra enkas një xhiro përpara se të hyja në studio Kolo, rreth e përqark stadiumit, sepse përgjithsisht këtu e 4 vite më parë, mos them këtu e 8 vjet përpara vetë ç'bëhej. Por këtu 20 vjet përpara bëj nami me njerëz që ndiqnin botërorët. Botërorët. Televizor gjithandej, zëri në kupë qiellit kuptohet. Ama ajo burrat që vura kështu ngucë gjumë gjuhë duke prekur me shalet e njëri tjetrit, domethënë shpatu. Po duke i fryrë njëri tjetrit në qafë, duke par ndeshjet, se botrori, si më thënë, i vllazëron këta burra, i largon nga gratë. Po po. Si më thënë, harrojnë hallet, harrojnë streset, harrojnë dertet. Edhe unë edhe këtë prisja, por them drejtën, lokalet ishin bosh, edhe prandaj edhe mendova që pra nuk ka entuziazëm të madh për dallë, mendoj. Nuk e kuptoj nëse janë të gjithë nëpër shtëpi duke na dëgjuar ne. Mund ketë shumë arsye pse shqiptarët nuk skandal akoma, s'kan vërshuar akoma nëpër lokale. Unë mendoj që kriza ekonomike do të ishte numër 1. Besoj edhe unë. Pra llogarisin atë birrën që do pinin, pra ato 6 birra që do pinin me kosën e kësaj birre. Po kjo duhet të jetë shumë e rëndë, Kolo, sepse përgjithsisht ne në Shqipëri i bëjmë ball çfarëdo lloj krize ekonomike kur bëhet fjala për të dalë me nachut, për të pirë një birrë dhe për të pirë për të parë një ndeshje. I bëjmë ball duke ndënjur në kafe. Pra ne luftojmë krizën dhe depresionin nga kafja. Ora ato kursimet e nënës, kursimet e pensionin motrës e nënës, dhe vllajt, dikush e bëri dasëm. Po, të tjerët e ruajnë ja për një ditë të zezë si kjo që shohin ndeshjen. Fakti që lokalet janë bosh dhe nuk sheh njerëz grumbulluar është habi e madhe. Mund të jetë dëshira shqiptare për ndënjur në shtëpi dhe për ta parë me gratë këtë event. Për dore. Ishte ndora eksagjerova, ndoshta. Shiko, mos jemi gjë në depresion të thellë. E, një shenjë depresioni është un ndjej shumë depresion. Ëhë. Do ti thua dikujt mirëmëngjes dhe çka, pse më tha ky mirëmëngjes? Kush është ky? Në fakt, ne e perceptojmë së fundmi, po un lexova vetëm pak ditë më parë një artikull, bazuar mbi një sondazh shumë serioz që tregon pikërisht që për vitin 2021 ne jemi të parët, Kolo. Nga Gallupi, dhe Gallupi nuk ja lup kot. Gallupi ne jemi të parët për depresion në Ballkan. Duhet po luj veni dhe si thotë populli, luj veni dhe lujta dhe un venit. Është unë nuk don e prisja për kohësh një lajm të tillë të gëzueshëm. Se ka kohë që si jemi të parët, përvetëse që përpiqem të kuptoj niveli i depresionit, që jemi në depresion jemi. Përpiqem ta kuptoj dhe kam filluar të kuptoj edhe nuancat e depresionit, sepse meqenëse kam filluar studion çik për këtë. Dhe mendoj që jemi shumë për të ardhur keq, por më vjen mirë që të paktën në Ballkan i kemi lënë gjithë në bisht. Po po. Kështu që sikur se kemi lënë në Evropë në bisht të gjithë ata që mbjellin korrin dhe shesin lëndë narkotike. Ne nuk duam vet. Po kur i futemi një gjë, kur i futemi depresionit, i hyjmë deri në fund. Hë. Për të ku do të më çosh? Do të qeras me një grup hollandez. Nga këta kështu si alternativë. Nga këta që luanin futboll me Senegalin. Nga këta po, nga këta alternativë, nga këta që s'kan qenë kur në stadium. Dhe shtat me Mona Lisa. Ky është një mision që nuk mban erë. Nuk është të hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio.